Edirama sillet në këtë vend në disa aspekte, në disa aspekte individuale si asnjë person shtet i zyrtar i lart në historinë e këtij vendi. Edi Rama me vendimet që merr dëshmoj se shpërfill çdo interes qytetar të grupeve të interesit apo kombëtar. Imaginoni ju për projektin më të madh kombëtar të shqiptarve, projekti i Shqipërisë në familje kombëve të zhvilluara europiane, që përbën dhe thelbin e doktrinës së rinasve, ky zotri me një kurajo të jashtëzakonshme nxjerr në treg këtë projekt dhe pa marrë mendimin e askujt.